Atëhere, mi mbrëmë, fillojmë vidjen, ora është 9:30 minuta, kanë kaluar nga ora 9:30, data 27 nëndorë 2020. Është pjesa e dytë e videos për zhdukjen e Remzi Hoxhës, për ngjarjen e zhdukjes Remzi Hoxhës, biznesmenit kosovar, i cili ishte në Shqipëri në vitet 93, 95, 92 ndoshta më përpara. Në ato vite pra para 95-s derisa u zhduk. Tani në vitin e parë unë fola në përgjithësi. Se si në përgjithësi duhet se si e mendoi unë bërjen e drejtësisë. Dhe në mvizoj përsëri që të bësh drejtësi, e para duhet të kesh mjetet financiare. Kjo është gjëja kryesore. Dhe më thanë, sepse financa, drejtësia kushton. Është shumë e kushtueshme, dhe më thanë, gjithë këto ekspertizat, hetimet, me fjalë, veçanërisht hetimet, riprodhimi i provave, kanë kosto shumë të altë, dhe ne nuk e dim tani se sa i është vënë në dispozicion drejtësisë shqiptare, se sa mjete financiare ja vëmë në dispozicion në mënyrë të tillë që të bëjnë drejtësinë. Pa mjete financiare, drejtësia nuk bëhet, e para. E dyta, në rast se ne besojmë anës teknologjike të videove që bën Top Channel-i me këtë Top Stories, që thashtë sa i referohem, atëherë është tjetër gjë, i besojmë filmeve, i besojmë asaj teknikës, teknologjisë, ata janë mjeshtra për t'i bërë, që nga muzika që vendosin, që nga pamjet që vendosin, mënyra se si i koordinojnë ngjarjet, sepse kam para, pra për këta, për televizionet, për propagandën, financohet shumë para, për drejtësinë e kundërta nuk financohet. Pra, e bëjnë drejtësinë këta, ndërkohë që paraja, financa do të jepet atyre që bëjnë hetimet, që hetimet jenë sa më të kompletuara. Pra kjo është ajo që në Shqipëri nuk ekziston. Nga informacionet që kam unë, nga informacionet që kam, aq sa kam dhe unë ato informacionet, hetime, do më thënë, Shqipëria ka shumë pak financë për të hetuar. Mendoni, jam bërë mira e mira e mira e mira vrasje, për shumë vrasje as janë hapur fare do si së shkap as një lojë jetimi, sepse mungon financa, pra mungon financa dhe për këtë dhe është kryojnë dhe këto specialet, të bëjtë reforma ndërtësi, kryojnë spaku, që ti bjenë shkurt, që të gjenë fajtor, ose më mirë të kryojnë fajtor, me qënë se njerëzit, masa e njerëzve, nuk është shumë interesu as një për të vërtetën, masa e njerëzve kërkon gjithmonë një fajtor. Madje masa e tërë, shqiptarëve kërkon një tradhtar. Historikisht ka kërkuar një tradhtar. Qofse gjendet një tradhtar që është i lidhur me serbët, me grekët, me turqit, me italianët, me armiqt e shumë shekullorë të Shqipërisë, jemi në rregull, ai është vrasi, ai ka bërë gjitha. Pa kjo është shumë shumë e rëndësishme. Në rastin e Remzi Hoxhës, çfarë ekzistojnë fakte? Flasim për fakte tani, mos flasim thjesht për dëshmitë, sepse dëshmitë janë fjalë njerëzish. Dëshmitë e njerëzve, ne dim që janë shumë subjektive, sidomos në një drejtësi që është e dobët siç është në Shqipëri, janë të manipulueshme. Kur manipulohen në vende ku kanë një kontroll më të madh, mendo në Shqipëri ku është Shqipëria apo Kosova, që janë kaq fragili, kaq të dobta, si thosh, kanë presione nga gjithë anët dhe nuk jo kujtoj që në vrasjet dhe statistikat që janë në Amerikë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në katër rrëfime, jo dëshmim, katër rrëfime, kur njerëz janë të akuzuar si autor të vrasjes, në katër rrëfime, një rrëfim rezulton falso. Sepse presioni avokatëve, presioni prokurorëve, i njerëzve që rrethojnë, etj. Domethënë, shumë herë në dëshmi apo rrëfime kërkohet një lloj, domethënë, nga ai që është në ato kushte, kur ndodhesh i akuzuar apo i je vendosur në ato kushte nga frika se po e marrës një dënimi shumë të madh të krijohet kjo lloj presioni psikologjik. Dëgjon këshilla nga më të ndryshmet, përshëndetje edhe ato. Dhe këshilla nga më të ndryshmet dhe kërkon të krijosh një version me mendimin se është versioni që të ndihmon më mirë. Unë ju sill një shembull këtu në Rom, kanë qenë në vitet 90 e diçka, 91, 92 ka ndodhur një vrasje në Borgezianat e Romës, ku janë akuzuar si bashkëpunëtor për vrasje, mendoni gati 20 vet. 20 vet, ata me letra,
Sfigurojnë qëtë gjithë bashkëpunëtorë të vrasësit. Janë bashkëpunëtorë në krim. Gjithë, janë dënuar, kanë bërë 3 muaj burg se cili. Por asë një prej tyre nuk ka bashkëpunuar. E vërtet është krejtë dërshë. Pse e kanë bërë të nuk dini në gjuhën, dhe i këshiloj, dikush i tha, dhe gjo, s'ka gjë më mirë bëni 3 muaj dhe dilni se sa të rini, ka dhe në gjithë jetën gjyqeve dhe në fund varet se si marri proceset dhe dënohesh për sëri, sepse po u futë emri në rreth, po mori për keq, po e pate për risk, thënë shqiptarë, pas e bësh kokë turku dhe për fundon për. Në rastin konkret të Remzioxhës, nuk ka asnjë provë, zero prova. E vetëm gjë që dim ne për Remzioxhën, jo që dim që është rrëmbyer, dim që është zhdukur. Sepse në qofë se arsyetojmë ta mam nga pikpamja në mënyrë të ftohtë, jo si që arsyetojmë ta gazetarët, investigatorët të televizionit, që cilët janë këta janë njërë në amë. Po të vërejni, këto videot që qofë të hakleve që inkriminojnë Sali Berishën kryesisht, janë bërë në bazë vitit 18-19, vitet e fundit vërtet, nuk e di që fa qëllimi kam, sigurisht, do më në kjo është për të kuptuar, se ka një vërshim të madhë për të vënë Berishën në një loj, në një loj qarku, si to ku e akuzojnë në mënyrë të hapur që a i ka vrarë Azim Ajdarin, a i ka vrarë Hakle, a i ka vrarë Remzi Hoxhën, dhe më thëni, i atribuajnë një sër vrasish gazetarët, media, Top Channel, e tjere, e tjere. Tani, natyrisht, nuk edhe po të duha të apaj avokatin e Salibis, nuk e bidot, kështu që nuk me takon mua. Por dhe më thënë, për të diskutuar qëfar ka në rastin e Remzi Hoxha. Rasti Remzi Hoxha është vetëm një gjë që dim që Remzi Hoxha është zhdukur dhe nuk është gjetur trupi. Kaq, nuk din, nuk ka asnjë gjë tjetër, asnjë element tjetër. Pse që nga momenti ne themi u rrëmbye, po nga e dim këtë që ai u rrëmbye? E dim nga televizioni, nga Top Channel, nga gazetat, nga këto filmat që këta i hapin me muzikë shumë të bukur, më thënë nga ana teknologjike, këta janë të përsosur. Në moment që ato para të shkojnë për vërtet për të bërë hetime që të paguen për drejtësinë, për Remzi Hoxhën, paguhet një masë madhe, marrëmend se për media, për propagandë, që të na krijojnë neve një version që ata thonë që kjo është e vërtetë dhe ne ta pranojmë si të vërtetë. Ky është qëllimi i tyre, nuk është qëllimi i tyre vërtet të zbulojnë të drejtësinë për Remzi Hoxhën. Ktu është gabimi i familjarëve që ju besojnë këtyre gazetarëve. Kjo familjarëve të Remziut, kjo familjarëve 21 janarit, gjithë familjarët, gërdecit e tjerë që shkojnë dhe manipulohen prej këtyre që kërkojnë të bëjnë një të vërtet, e ndërtojnë në laborator një të vërtet, por që ajo e vërtet ka gjithë shka, por vetëm të vërtet për mendimin tim nuk e ka. Më thonë është një versioni tyre i kryuar për qëllimet e interesave të tyre. Sepse nuk e thash dhe jenë, në qofë se ne do kërkojmë një të vërtet për një vrasje, si të mos kërë është politike, unë e shofë pistën në tre, dhe më thonë e shofë në të drejtime, nga njëra në shteti, nga njëra në është mafje, se të shteti dhe mafje, në mesja shërbime sekrete. Shërbime sekrete vënë në situasht, në komunikim shteti dhe mafje. Shteti dikush, latë kosturi, po themi, nuk i pëlqen shteti, unë marrim të rasin tim personalisht, unë s'po bëjnë aktivitet shkëndi, po nuk jam i pëlqyshëm për shtetin. Pse s'jam i pëlqyshëm për shtetin? Sepse her pas here i kam bezdisur me protesta, me manifestime para ambasadës shqiptare në Rom etj etj. Çe do atë, do të shteti thot ai lera ata ai është anti shqiptar, është me serbësh, me grekët, po e hoqit qafe mi bëj. Momenti që mua krijohet një problem me mafien, po themi këtu se bëjmë po themi lejë qëndrimi falso, dhe unë ju kam kriju probleme për lejë që në faso që i shesin bëjt të trafik, shteti dhe mafia për mjetë shërbime sekrete, vihen në komunikime, e tjetë dhe më heqin qafe mua, dhe më të shuë kuptoj unë. Tani, problemi është kjo të tre forcë. Tani, shërbime sekrete kush i ka? Linë tjetëra, pytje. Sepse, përveç shtetit, mafjes eksiston, dhe sot, po del qarë që eksiston një super shtet. Një aji që quhet deep state. Në thënë, tani ky shteti shqiptar, ky Sali Berisha, Fatos Nano, etj. Tjera, sa këta vërtet ka në dorë situatën, sa këta janë në gjendje që kur vritet një person ta zbulojnë, ta dinë se cili është vrasje, a e dinë vërtet edhe e fshejnë, apo nuk arrinë do të ta dinë. Natyrisht mafja e di, sepse këta i vret mafja, mendoj unë, do më thënë, gjithmonë i vret mafja me lejnë e shërbime sekrete. Në kështu e imagjinojnë, po jo shërbime sekrete nuk janë vetëm shiku, që është shërbim informativ kombëtar për qeverinë shqiptare. Shërbime ka sa është du shërbime tjera, ne nuk e dimë, nuk jam specialist i shërbime, po të më thonë,
përpiqem ta vrasë mendjen si mund të jenë ndërtuar këto struktura. Kështu që ekziston superstruktura, pra, e këtaj deep state, për themi që janë ato që janë ndërkombëtarët, që në Shqipëri është bërë larg truri njerëzve, sikur thonë që për shkak të rastit të Jugosllavisë, sikur Milošević i krimte krime dhe ndërkombëtarët thjesht bënin se hir dhe nuk ndërhynin. Kështu na është dhënë. Po kështu edhe në Shqipëri, kur Edi Rama apo tjetri Enver Hoxha apo themi shtypte shqiptarët dhe bota mbante se hir. Nuk është kështu, nuk funksionon kështu. Enver Hoxha kur kryente krime që vrisë ato në tante brosë politika për masakron të popullin e uhoqin baktit, onë nuk e besoj që Enver Hoxha nuk ka marrë lejën diku një laborator që ne nuk e shojmë. Mund quhet teori konspirative, por nuk besoj se e kanë dhënë Enver Hoxha në mënyrë shumë spontane këta që bëjnë ato marveshe dhe jatës që e ndajnë çdo pëllëm të planetit. Nuk dhënë një cop tokta pa e ndarë. Këta e ndajnë e mbajnë në kontrol, jemi të survejuar. Është e kotë që të mendojmë që të themi që si jemi të survejuar. Jemi të survejuar, ka shumë struktura, superstruktura, shtete dhe mbi shtete, sa duash. Kjo është kryesoria pra që duhet kuptuar. Kështu që Miloševićin nuk e lanë vërtet, Miloševiće filloi kasapanë në Balkan, vriste kroatët dhe kroatët vrisnin, sepse kroatët, mos harrojmë se këtë da bëjnë një video tjetër, kroatët arrinë, prishin monumentet e ndërtuara prej Anatolis Turke, monumentet të shkëlqyera historike i shkatrun kroatët. Ndërkohë që Kosovarët janë miqtë kroatëve, do të thonë shumë ngatërruar çështja, sepse kroatët janë akuzuar për nazist, më keq se sa serbët, po themi. Serbët në kuptimin e këtyre forcave që vrasin, jo serbët në kuptimin e popullit, apo kroatët në kuptimin e popullit. Ta lëmë, populli është gjithandej është një lloj, manipulohet me pjesë, është bashkëfajtor, tjetër gjë. Por nuk është ai bën popull vërtet këto krimet e tjera, kështu që nuk ishte domethënë se e rëndësishme kjo, nuk është Miloševiçi që po bën aty dhe bota po bën se iri, jo. Shtetet e botës ndofta nuk kanë fuqi të ndërhyjnë te Miloševiçi, por këto forcat ultra shtetërore, këto forcat mbi shtetërore, këto forca që po na vënë sot që bëjnë një japin një urdhër dhe gjithë njerëzit e planetit mbyllen nëpër shtëpi, ose gjithë njerëzit e planetit vënë maska, ndërkohë që maskat na bëjnë që të vdesin më shumë se sa koronavirusi e tjerë tjerë. Dhe më dhe gjithë këto urdhra që jepet, shtypet një komandë dhe aplikohet në gjithë botën, tregon që ka një forcë që shumë me madhe kalon atë forcë e shteteve. Shtetet janë mbytura në borxhe, kam thënë vetë. Çfarë force mund të ketë shteti? Shteti merr një komandë nga ata që e injektojnë, që e mbajnë oksigjen për të mbajtur frymën, mbajtur institucionin, mbajtur policinë, ushtrinë, strukturat e rendit, arsimit, që të kenë një ekuilibër me popullin, që ta kenë mirë me popullin, që populli mos arrë benohet kundër shtetit. Ky është në këto kushte janë shtetet kudo sot në botë. Pra, atë këto strukturat bishtetore, të cilat janë këto në vërtet që komandojnë, këto e mërojnë Sali Berishën, këto e mërojnë Edi Ramën, këto e mërojnë Fatos Nanën, këto e mërojnë Miloševićin, këto e mërojnë Vučićin, janë këto forcat, të forta, këto forcat e mëndë, po mos duan këta, rëzohesh për kur japin urdhër këta, rëzohesh për 2 minuta, ju e patë si e huli Trumpi, Vučićin edhe atë hotin, kryeministin e Kosovës. Si uli aty të vërim, sa pa firma, si këtu mësë nëjë mëse zjasë i shumë më beti. Që mendoni që Trumpi është dhe izoluar për këtyre, po të më thënë këta, momentin politika, nuk ka nevoj të shkoj patitët të këllufta, po dojë zgjith, por barët, a ka interes të zgjithi dhe sa dojë të avancoj konfliktin. Këtu është problemi, pra, në rastin e Jugoslavisë dhe Shqipërisë e Balkanin përgjithësi, që kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar, gjitha ngjarjet që janë zhvilluar aty, jo se bota mbajti se hir, bota, ajo quhet bota, se bota po na ndihmon, ju na jepni votën, thonë 92-shin, dhe ne bota na ndihmon, Amerika, do na bie para Soros, do na bie Bill Gates, do na bie Rothschild, do na mbledhin para me helikopter, neve kur të kalojmë rrugës ushqimet e kemi, s'do kemi keq asnjë gjë, kështu na u thamë, fjalë gjithë ajo propagandë, që kjo bota, në vërtet, kjo bota, jo se një në jetë një votën, bota vendosë se kujtë do jabin dhe votën njerëzit. Në dhe këto forca, këto janë ato që e përdorën Miloševićin, që Miloševićit të bëja të që ndodhi në Jugoslavin, në Jugoslavin, gjithande dhe në Shqipëri me Sali Berishën, gjithë kjo turbulire madhe Balkanit, ku është të përfshirë dhe
dhe Shqipëria, pra. Sepse dhe për vrasjet masive, apo për ato që quhen genocide, duhet kemi shumë kujdes. Sepse genocidi për shkak është i lidhur ose pastrimi etnik. Pastrimi etnik është i lidhur me eliminimin e një popullsie të caktuar për ta eliminuar nga ajo zonë që mos ekzistoj fare ajo lloj etnie. Kështu është pastrimi etnik. Tani si mund ta quash pastrim etnik për shembull? Një vrasje qoftë edhe të 100.000 vetëve, po themi sikur është vrasje, janë vrarë 100.000 vetë në Shqipëri. Sepse në vërtet janë vrarë 100.000 vetë. Nuk janë vrarë pesë serbit e përpër grekut, janë vrarë për 10 se kujt, po janë vrarë ato vite. Mund të ketë arritur shifra do të thonë 100.000 në Shqipëri. Nuk besoj se është shumë. Gjithë vrasjet, gjithë vdekjet, domethënë që janë lidhur me anën natyrale. Tani dhe bëhet pra bëhet ky bilanc me fjalë kaq bilanc lufte i madh i kësaj. Dhe